Strategjia gjenocidale e Serbisë me emrin Patkoj, me cilën Kosova pospastrohej nga shqiptarët, ishte një plan i errët që përfshinte edhe Patkoj të vegjël. Një prej tyre ishte edhe këtu në Vushtre. Fshatrat u vunën rrethim, banorët u dëbuan me dhunë nga shtëpit. Në mbrëmjen e 2 majit 1999, forcat kriminale serbe filluan terrorin sistematik ndaj popullatës civile shqiptare, e cila po lëvizte aty në kolon, nga fshati studime poshtme në studime të epërme. Brenda 2 orësh, 116 shqiptar u vronë mizorisht, burra, gra, pleqe, fëmijë, jeni dëshmi e gjallë e forcës popullit tonë. U jemi mirënjohës juve që e mbani po ashtu gjallë kujtesën e luftës. Krimet kundër njerëzimit nuk parashkruhen, nuk harrohen, nuk falen, vetëm me drejtësi për viktimat dhe dënim për kriminalet, familjarët do të gjejnë prehje dhe paqja do të bëhet e qëndrueshme. Masakra e 2 majit e vitit 1999 ka lënë gjurmë të mëdha të pashlyeshme, që kur sot e asaj dite nuk u ndeshkuan masakruesit, kriminalet që e bën këtë. Të nderuar të pranishëm, sot kujtojmë me dhimbje, ndajmë dhimbjet me familjet. Por, pa këtë ditë, nuk do të ishte as kjo ditë me diell, nuk do të ishte as kjo liri të cilën e gëzojmë sot, ndaj se cilës kemi obligim të gjithë, që të ndërtojmë institucione, që të gjejmë rrugë të bashkohemi, që të gjejmë rrugë të krijojmë unitetin, sepse vetëm uniteti e ka shpëtuar këtë popull. Pa drejtësisht, mbahen dhe gjykohen krerët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi, Recep Selimi, ata burra të cilët e drejtuan luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Vetëm ky shembull është një tregues i qartë se çfarë padrejtësie po i ndodh kësaj shoqërie e këtij vendi. Edhe unë i bashkohem respektit për trënët për liri, për martirt e studimesh, që janë shumë, që janë gjitha moshave, dhe njëkohësisht solidarizohem me dhimbjen e juaj, po edhe me krenarin e juaj. I pa harruar kujtimi për trënët për liri, këtu në studime e në gjithë vendit. Faleminderit. Kërkojmë në emër të familjarëve që amaneti i tyre të mos harrohet në përzyret e shtetit, ku shpeshherë apo ndonjëherë interesi personal po kalon mbi interesin e popullit. E dim që zhvillimi dhe jeta pas luftës nuk është e lehtë dhe zhvillimi i shtetit kërkon punë, vullnet, por mbi të gjitha, ne si familjar, shpeshherë në zyrat e shtetit tonë nuk kemi has ndjeshmërinë dhe sinqeritetin e trajtimit nga pushtetarët të cilës do kohë qofshin ata. Fatkeqësisht, sot që po shënojmë 2 majin pas 26 vitesh, kemi një përçarje të thellë në mes spektrit politik dhe ajo çfarë ne kërkojmë si familjar, kërkojmë që ashtu siç ishin të unifikuar këtu të gjithë martirët, dëshmorët në vijat e frontit, të unifikohet spektri politik dhe të arrijnë që Kosovën ta shtyjnë përpara emanet që e kanë nga martirët, nga familjarët, nga dëshmorët e këtij vendi.